Tallava është vështirë me kënu. Edhe ata dihen, ata që knujnë tallava janë për qatë profil. Tallava, ata i thirin për tallava. Janë do tjerë për shembull që i thirin për atmosferë, për atë frymën e dasmës që ja japin të mirë. Për çfarë arsye çdo artist e ka një profil të vetin për çka njihet. Majlin, prej këtyre artistave të rinj që janë fut muzikës popullore, sipas teje kush nuk po e gjen veten? Ka shumë të atillë, pavarësisht faktit që nuk e pranojnë, duan apo s'duan, kjo është një realitet. Nuk piceko me emra, se nështë nuk është edhe fer, përderisa nuk kam di në... Po, edhe për atyre nuk kam di mas emrat, po me të vërtet janë shumë, se ka për i tyre që sidomos programet Viti 3 kemi pa për herë parë, që janë dalë si këpurdhat pas shiut, kur themi na, që s'kanë qenë asnjëherë në ekrane, ndoshta. Edhe sidomos kur banë këto programet e Viti 3, aty mas shumë të shpërthejnë të emrat e pa njohur në stradë, edhe cilët po munohen që përmes tyne gjanave ndoshta me marrë dhe famën, edhe me arrit që ata që po dojnë me arrit. Normal, shqiptarët njemi si njerë që kemi qef darsmat, kemi qef ahengjët, edhe nuk qyrin ka njëherë shumë, nështë ta nuk po din, po dojnë atmosfera, nështë ta nuk po din shumë i profilizu cili është i duhuri për ahengun e tyre. Edhe po i marin në këta tri, kjo është arsye që ata po këndojnë, ma nëjse për ju japet hapsira, se nëse nuk ju kështë jap hapsira, nuk ishin këndu, s'kishin pas ku me shku. Ti vetë Majlin, kanë kisha pasë me pasë me një dasëm? Me një dasëm? Një këngëtar? Me emër? Unë e shuvicën për tyre më ka rami pa në për dasëm, kur më qenë të dikush tjetër. Për shqip, që pasë që e kështu nëse ki një aheng... Dafina Zëqire. Dafina Zëqire. Dasëma? Dasëm. Ja, Dafina s'mund me të kënu dasëm. Ajo ylli jonë e krejt në regull është njoj kemi, po dasëm Dafina s'mund me të kënu. Kish me qenë shumë interesant, edhe ti për shambull ke dalë prej operës ku je, ke dalë... Muzikës klasike, po, e vërtet. është do me full diçka, se po muzikës klasike me kalu në për dasëm. Ne mos u përbëjt, mos tani. Po, unë mendoj që muzika klasike... Majlinda, do thasova avnin për mdoket. Jo, pëlqeu.